Duhet të ishte një stërvitje strategjike rutine mbrojtjes civile dhe ushtarake në Arktik, por u kthye në tragjedi. Pikërisht gjatë saj ka humbur jetën papritur ministri rus i emergjencave, Yevgeny Zinichev, i konsideruar si njeriu më i mundshëm për të zëvendësuar Vladimir Putin në krye të shtetit. Zinichev, general ushtarak, është rrëzuar tek përpiqet të shpëtonte një kameraman që ra në ujërat e ngrira, teksa po filmonte. Kameramani gjithashtu ka humbur jetën nga ky incident. Me keqardhje ju njoftojmë se Zinichev ndroi jetë tragjikisht gjatë kryerjes së detyrave zyrtare, duke shpëtuar jetën e dikujt gjatë stërvitjes për të mbrojtur zonën e Arktikut nga emergjencat në Norilisk. Thuhet në deklaratën e ministrisë. Kishte shumë dëshmitar okular, por askush nuk pati kohë as të kuptonte saktësisht se ç'po ndodhte, pasi Zinichev u hodh të shpëtonte operatorin që rrëshqiti nga shkëmbi, por ra si për një guri të madh, tha gazetar në vendngjarje. Zinichev kishte drejtuar Ministrinë e Situatave Emergjente që prej vitit 2018, pas rizgjedhjes së presidentit Vladimir Putin, ndërsa karrierën e kishte nisur në fundin e viteve 1980 si oficer i KGB-së.